ndërkohë që bashkia e Fierit hoqi dorë dhe shpalli falimentin nga inceneratori i Fierit, si dhe njëkohësisht shkriu dhe buxhetin e krijuar nga bashkitë e qarkut të Fierit, mbetjet urbane të këtyre bashkive vazhdojnë që të hidhen në landfildin e këtij inceneratori. Kjo do të thotë që shumë shpejt do të kemi një emergjencë mjedisore për të hapur një fushë të re të hedhjes së mbetjeve urbane të bashkisë së Fierit apo të gjitha bashkive të qarkut të Fierit. Nga cila bashki vini? Nga cila bashki vini? Nga cila bashki vini? Nga kush bashki vini këto mbetje? Patosa, Lushnje? Rogozhin. Rogozhin? Po që në Rogozhin atë? Po që pjetë? Po rëmbo, po pjetë?